Nis aksioni për shembjen e godinës së shoqatës Jeta e Re në ishkonetën e Durrësit. Vlen të nënvizohet fakti se kjo godinë e ndërtuar fal kontributit të shoqatave humanitare botërore, veç të qenurit qendër komunitare, ka shërbyer njëkohësisht edhe si selije pushtetit lokal në ishkonet. Vendimi për prishje e godinës u mor pas kualifikimit të aplikimit për legalizim të kësaj qendre. Ky vendim ka sjell një reagim të ashpër të aktivistëve të shoqërisë civile, të cilat e cilësojnë vendimin krejtësisht të padrejtë dhe të paarsyeshëm, pasi porafshohet një pasuri e konsiderueshme dhuratë shoqatave botërore, legalizimi së cilës nuk duhej të diskutohej. Që të shkatrojsh 150.000 euro këtu, këtë objekt që ka rrit, ka kalit një brez rinore këtu, të fuqishëm që na 2.000 reshi, që na bo me punëvulletare, që që të rejë dhe një mënejtë se mesës, a ku pëndi, të shkatrojsh një punë që ka nxerë të rinjë, ka edukur, ka kualifikur, formim profesional e edukim social e tjera tjera, ky jashtë një krimi nuk mund të ketë në një gjë të bukur. Që sa punat për të bërë një ndërtes, pse e prish qendrën e parë komunitare në këtë komunitet, qendra parë komunitare që ka kontribuar, ku ka vend boll hapsira, ka ke ajo farmacia aty, një dylim tokë, për ta bërë qendrën e ndërtes dykatshke, ka ke farmacia tjetër dy, ka tokë këtu që mund të gjinet blehet 20.000 lek, një dylima 30, të vjetra, gjithë një lek vjetra, edhe pse prishen gjithë të para, duke u bënë një qendër tjetër multifunksionale në qendrën e komunitetit i vjen ndihmë ti. A ku mundi? Për këtë unë kam hapë edhe, kam bënë kallëzim penal, kam bërë edhe kundërshtim të prishjes vendimit në gjykatë, këta thonë nuk pyesin për gjykatën, për drejtësi. Unë e di që edhe një i dënuar, qenënor, ai mund të pushatohet, por pa dhënë shalla fundit gjykatës, aty nuk pushatohet. Nga ana tjetër, drejtuesit vendor të komunës nuk u prononcuan për mediat, ndonëse jashtë kamerave deklaruan se kjo shembje do t'i hap rrugën një investimi më të madh të iniciuar nga bashkia e Durrësit.